U kryzua nga ndjekësit për gjatësinë e saj, Sindi Loci krahason veten me Kim Kardashian. Sindi Loci është një nga konkurentët më të përfolurat të sezonit të dytë. Shpeshherë ajo ka dalë në deklarata të ndryshme ku është shprehur se në emision nuk është ndjerë mirë nga ana emocionale. Por fama e arritur nga ky program ka bërë Sindi në shënjestër të komenteve nga publiku. Në një hasmikueshë në Instagram, konkurrentja nuk I ka kushtuar përgjigje duke nisur debate me fansat e saj. Ka komente të shumta ku thuhet se famën që ka arriti ta merrte nga programi pasi ndryshe nuk do të ishte e njohur sot. Një ndjekës I ka vënë duke gjatësinë e saj ndërsa Loci e ka marrë me shumë sportivitet duke u përgjigjur se ka një gjatësi me Kim Kardashian, e cila sot konsiderohet si femra më seksi në botë. Gjusë më metri e qofte I ojull I shkruan djekësi, edhe Kim Kardashian pra 1.58 është, kotë nuk është konsideruar si femra më seksi, vetëm se unë jam pa operacione, ka thënë ajo.